Dhe ta e premte mbetet në bizotërimin e motit me dje, do të kemi intervalet të gjata me këthjellime, më të dukshme do t'je në zona bregdetare, ndërsa në zonat malore kemi her pasere kalimet të pakta të vranësirave. Temperaturat e ajit nga ana tjetër do të mbetet të larta, me maksimume të cilat do të regjistrohen në vlerën 37-38 gradë Celsius në qytetet e zonës së ulët. Temperaturat e larta po ashtu do të kenë edhe zona bregdetare, duke bërë që ato të luhatën nga 34 dhe shumë pranë vlerave 36 gradë Celsius. Por jo vetëm sot do të kemi temperatura të larta. Edhe për gjatë fundjavës do të regjistrohen maksimume të cilat luhatën edhe vlerës 37 gradë Celsius, por po ashtu do të kemi mbizotrim të modit të qëndrueshëm në pothuajse gjithë territorin shqiptar. Dita e shtunë do të sjellë dominim të intervaleve të gjata me diell, ndërsa ditën e diel në pjesën e dytë të ditës do të kemi kalime të lehta të vranësirave, të cilat vetëm në zonat malore do të krijojnë mundësira për momente të pakta me pika shi, por nuk është se do të jenë problematike, pasi do të jenë mjaft afat shkurtra dhe sërish do të kemi përmirësimin e menjëhershëm të kushteve të motit. Për sa i përket vjes bregdetare, pritet që gjatë orëve të pasdites, përgjatë fundjavës, e pas here të kemi fuqizim të përkohshëm të parametrit të erës.